Tentativa për të shpëtuar një foshnjë të rëndë në gjendje shëndetësore ka përfunduar me një aksident tragjik që i ka marrë jetën 7 personave në Serbi. Një helikopter ushtarak prodhim rus, i cili transportonte foshnjën nga Novi Pazari drejt Beogradit, është rrëzuar në tentative sipër për të ulur në orët e vona të së premtes. Përpasoi janë shënuar 7 viktima, mes të cilëve 4 antar të ekipazhit, 2 infermier dhe foshnja. Punonjësit e kullës së kontrollit pranë aeroportit kryesor në Beograd njoftojnë se kanë humbur kontaktin me pilotin, ndërsa ky i fundit ishte fare pranë vendit të uljes. Sipas policisë, hetimet vijojnë, por pista kryesore është ajo e motit të keq dhe mjegullës së dendur.